plek pak, e mbështes për Mironin te kjo pjesë, domethënë në sensin që dy ne kemi përmendur deri diku që ekziston një kufi mjaft i fortë midis inteligjencës natyrale dhe inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale shpres dhe batën go, automatikisht funksionon manaxhohet nga ne, kurse inteligjenca natyrale karakterizohet nga 2-3 pika ose aspekte kryesore që nuk mund të kopjohen asnjëherë. E para është emocioni, e dyta është ndjenja dhe pikërisht pra tjetra është logjika natyrale. Në rastin e emocionit, inteligjenca natyrale shpreh me ndjenjë, kurse sistemi robotik është i automatizuar me ligamente të shpreh, domethënë e manaxhuar veprimin por nuk e ndjen. Manaxhuar nga që ne themi truri elektronik, mikrokontrolleri, mikrochipi dhe këtij sistemi robotik që ti japësh efektin e disa gesturave apo mimikave, sepse ajo ngjan me njeriu sepse është uniforme prej materialit që është vendosur aty, pra kompozit, material printim 3D dhe lëkurës njerëzore. Ti sistemi robotik që ti japësh mimika duhet të instalosh sensor, ose siç janë përdorur pikërisht pra ato dy trajtat që japin format e ligamentit, që ti e tërheq dhe ajo për sa kohë mendon që ne do ta kemi humanoidin shumë të ngjashëm me njerëzit. Unë mendoj që këto kanë filluar Flori që të realizohen. Që nga roboti Ameka. Para një viti apo dy vjet që janë... Ameka prap nuk është se... Prap nuk është se ka atë pjesën e lëkurës ose atë pjesën e imazhit, por që unë po e shikoj që nga këto krijimi këtyre kompozitëve, sepse kush është ideja që të krijosh pikërisht pra një lëkur, një fytyrë të ngjashme me njeriu. Pse do të bëjmë gjithmonë ngjëri një fal? Pse do ta bëjmë makinën të ngjashme me njeriu? Pse? Jo, dakor, dakor. Mund të bëjmë një makinë që të ketë një pamje makine dhe të na na shërbën. Pra ti thua mund të ketë një pamje tjetër, pse duhet të jetë gjashtë me ne? Pse ta bëjmë si humanoidë, pse ta bëjmë njerëzor? Pse? Këtu është pyetja, pse? Do të thënë duhet të konkurrojmë njeriu. Pra ky njeriu doli anakronik, demode. Po pse të mos e bëjmë? Po pse duhet ta bëjmë? Shiko, çfarë po ndodh sot? Atëherë neve po krijojmë një krijesë me duart tona, po na konkurron. Kjo do bëhet bumerang më. Pa. Dhe çfarë po ndodh? Në marrëdhëniet më intime, sot po krijohen robot të cilët të japin kënaqësi seksuale. Marrim këtu marrëdhënie intime, që është bashkimi i dy njerëzve që bëhet dhe një mish. Aty bashkohen më shumë dy njerëz. Qartë. Edhe aty po ndryhet. Domethënë, sot po krijojnë këto robot që ty të kënaqen seksualisht, por ti do kënaqesh në instinkt, por nuk je një marrëdhënie shoqërore, ti po si të them, po kryr marrëdhënie me një makinë. Dakor. Prandaj, shikoj. Ti mendon që do pendohet njeriu? Po patjetër do pendohet, sepse ne kemi parë edhe nëpër filma. Dhe gjithmonë këto filmat, fatashkencë, këto janë si profetësi. Pra ato ideohen një herë, bëhen film, pastaj bëhen realitet, se varet nga teknologjia. Ti i ke parë filmat Lufta e Yjeve gjithë, që robotët u ngritën kundër njerëzve. Pra prishin qytetërimin njerëz dhe filloi një luftë. Pra ne po krijojmë tash, kurse kemi, po krijojmë një kundështar që sot e kontrollojmë, që kemi që prizë. Nesër për shkak të gabimeve elektronike apo erroreve që mundohet në mikroprocesorin e robotit, mund të kthehet në bumerang, mund të kthehet në një armik i inteligjencës natyrale. Po e lën këtë vendet më të fuqishme. Sepse jo vendet, janë eksperimentojnë ato, janë disa elita, të cilët neve na shikojnë si shifra, nuk na shikojnë si individ. Po edhe elita njerëj është. Po ai njeriu ka po ja ka shumë bukur. Po shiko. Madje më ron desha thoya edhe diçka. Ky aspekti që e lën masku, unë kam përmendur edhe pak a shumë më parë që kërkonte që të çonte 1 milion njerëz në Mars dhe të krijonte facilitete për shtatshëm për të punuar, po. Është fiksja e Arkanoes. Sikur në sensin që do të thonë që është Arkanoes moderne. Pikërisht, do të shpëtojë high-tech që të marrë ato 1 milion. Do të shpëtojë njerëzimin, shikoj. Ato 1 milion persona që janë pikërisht pra very important, ti dërgojnë Mars edhe pjesa tjetër. Problemi është ky, e di çfarë mundësie kanë ata? Hyrë mundësia e Hitlerit. Neve na duket Hitleri një i marr. Po çfarë dëshë Hitleri? Një racë superiore. Dhe Hitleri po të kishte këta robot, mendo çfarë do t'i bënte botës? Po. E mendo, po pse mendon se sot nuk ka Hitler në kontekst? Ti mendon që një Hitler i dytë i kësaj epoke? Po një, po janë disa. Dhe këta çfarë harrojnë se janë njerëz, harrojnë këta duke pasur ekonomi, politik, pushtet, harrojnë se janë njerëz. Miron, unë desha të kundërshtoj edhe pak a shumë kjo pjesë, sepse